Me sa duket, situata është dramatike, por e qëndrueshme, thot Churchill-i, në kulmin e bombardimeve gjermane në mbi Londër. Në fakt, situata është realisht tragjike, do me thënë, ekuacioni është shumë i vështirë, na duhen praktikisht gjithë fatiket e mundshme. Nuk është pika e shpresës kjo, Bledi? Jo, nuk është pika e shpresës, sepse shkojmë në Laç. Laçi ka gjithë predispozitën për të fituar. E pra, kjo është pyetja. A vazhdon Laçi të besoj tek Europa? Këtë po them që Laçi nuk do të tërhiqet kollaj. Do të thonë do i luaj gjitha kartat e veta, plus që edhe në ekipin të madh sportive ndërmjet Tiranës dhe Laçit nuk ka, sidomos pas episodit fundit, sa e din, sa se din. Kështu që nuk është se presim një atmosferë miqësore, por pyetja është kur ti nuk mund dot rivalin tënd direkt që në letër është inferior. Pra që është Kastrioti. Kë do mundesh ti? Do mundesh luftëtarin, do flamurtarin, do mundesh Laçin. Domthonë ajo këmban atë alarmet që zoti Mema i ra mbas ndeshjes është ideja që do të kishte rënë më herët. Që do thotë do të ishte parë se kush është ai lojtar që nuk ka ndërmend të japi më për Tiranën. Po ata janë lojtarët.